shkruan Alban Daci. Doni të kuptoni çfarë ka ndodhur në Shqipëri në këto 30 vjet. Hetoni financimet e partive, fushatave dhe të politikanëve. Doni zgjedhje të lira e demokratike. Hetoni financimet e partive dhe të fushatave elektorale. Doni demokraci të shëndosh. Hetoni financimin e partive dhe të fushatave elektorale. Doni të luftoni korrupsionin dhe lidhjet e pushtetit me oligarkët. Hetoni financimet e partive politike dhe të fushatave elektorale. Doni të luftoni kriminalitetin dhe pastrimin e parave. Hetoni financimin e partive. Bëni vettingun e politikave dhe hetoni financimin e fushatave elektorale. Doni të ndërroni kastën 32 vjeçare të politikës, hetoni financimet e partive dhe të fushatave elektorale. Doni të hapni garën në parti dhe në sistemin politik, hetoni financimin e partive politike dhe të fushatave elektorale. Doni të luftoni oligarkët, bëni vettingun e politikanëve. Doni transparencë si kusht themelor për një sistem demokratik, hetoni financimet e partive, fushatave elektorale e bëni vettingun e politikanëve. Doni të ndani politikën nga krimi dhe nga oligarkët, bëni vettingun e politikanëve. Doni që drejtësia të jetë e pavarur, filloni me vettingun e politikanëve. Të gjitha versionet e tjera janë vetëm fasadë dhe demokracia, vetëm një realitet i largët. Doni që në Shqipëri të mos ketë kulla, hetoni lidhjet e politikës me sipërmarrjen. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.